Rreth 290 qytetarë në Serbi kanë shkelur masat e vetë izolimit për shkak të epidemisë së koronavirusit dhe ndaj tyre kanë filluar proceset para gjykatave kompetente, ka thënë ministri i Brendshëm Nebojsha Stefanovic. Ai tha se rreth 80.000 njerëz aktualisht janë në vetë izolim dhe se ata që nuk e respektojnë masat rrezikojnë shëndetin e tyre si dhe njerëzve të tjerë. Stefanovic shpjegoi se të gjithë ata që janë kthyer në Serbi duhet të jetë në vetë izolim për 28 ditë dhe se vendimi i inspektorit sanitar nuk është i detyrueshëm t'i dorëzohet secilit individualisht. Në Serbi 785 njerëz janë infektuar me koronavirus deri në mëngjes dhe 16 kanë vdekur. Në dy ditët e fundit numri i infektuarve është duke u zvogëluar dhe policia po forcon kontrollet për respektimin e urdhrit të ndalimit televizjes pas orës 17. Situata në lidhje me përhapjen infeksionit e koronavirusit në veritë e Kosovës është jashtëzakonisht shqetësuese. Pas tre rasteve të para të regjistruara të infeksionit u konfirmua se njëri nga punonësit e burgjeve është infektuar dhe se 7 të tjerë kanë të njëjtët simptoma, tha për Kosova Online stafi komunal për situatat e jashtëzakonshme i Kosovska Mitrovicës. Gjithashtu testimi pozitiv për një pacient tjetër nga Mitrovica ka ardhur nga laboratori Institutit Torlak duke quar numrin e të infektuarve në veritë e Kosovës në 5. Siç mësojmë, shumica pacientëve ishin mysafir në një dasm në Zveçan me 14 mars e cila doli të jetë qendra e epidemisë. Shtabi komunal i emergjencave edhe njëherë ju bën thirrje të gjithë qytetarëve që të qëndrojnë në shtëpitë e tyre të marrin seriozisht rekomandimet për parandalimin dhe të kontaktojnë shërbimet mjekësore nëse marrin simptomat e virusit. Edhe dy rastet e koronavirusit janë konfirmuar sot në Prishtinë, megjithëse 108 të infektuar në Kosovë sipas Institutit të Shëndetit Publik, një person pozitiv me koronavirus është nga Gjakova dhe tjetri është nga Prizreni. Deri me tani janë bërë gjithëse 1175 testime. Klinika smundjeve infektive ka të shtruar në spital 40 pacientë, 6 prej të cilëve janë në gjendë të rëndë, sipas Ministrisë së Shëndetësisë të Kosovës, në mbikëqyrje janë 2265 persona, njofton portali Prishtinës Lajmi. Me kërkesën e ushtruesit të detyrës së kryeministrit Albin Kurti, qeveria Kosovës ka vendosur për një paketë urgjente fiskale, masash duke përfshirë ndër të tjera pagesat e dyfisht të përfitimeve sociale për të gjithë përfituesit për prill dhe maj, që arrin deri në 7.5 milion euro, përfshirë pagesat e bëra edhe në këtë muaj. Kjo paketë siguron një ndihmë prej 30 euro në muaj për të gjithë përfituesit e përfitimeve sociale dhe pensionale në Kosovë, që marrin përfitime më të vogla se 100 euro për prill, maj dhe qershor. 13 milion euro janë caktuar për këtë qëllim. Qeveria Kosovës do të ndihmojë financiarisht tregtarët që janë në probleme financiare për shkak të situatës shëndetësore, duke mbuluar kostet mujore të pagave për punonësit prej 170 euro për muajin prill dhe maj, edhe për këtë 41 milion euro janë caktuar. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi është i vendosur të formoj qeverinë e re pas votës e mosbesimit për kabinetin e Albin Kurtit, të formohet pa shpalljen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare dhe pa pjesëmarrjen e lëvizjes vetëvendosje, raporton Tanjugu. Thaçi tashmë ka bërë thirrje kryeministrit të rrëzuar Albin Kurtit për këtë çështje, megjithse vetëvendosja ka thënë më parë se nuk do të përgjigjet dhe se pret që presidenti i Kosovës të shpallë zgjedhje të reja. Eksperti i çështjeve kushtetuese Riza Smaka sqaron sipas kushtetutës, presidenti Hashim Thaçi është i detyruar të emërojë mandatarin për formimin e qeverisë me të njëjtën procedurë si kur të përfundoi zgjedhjet parlamentare. Smaka për portalin Kosova Online ka thënë se shpallja zgjedhjeve të reja në rast se një kryeministri i mundshëm nuk është në gjendje të sigurojë shumicën në kuvend, por që Thaçi do të përpiqet të formojë një qeveri të re pa vetëvendosjen, thekson Riza Smaka. Fatmir Sheholli, drejtori Institutit për Marrëdhënie Ndëretnike, ka thënë për Kosova Online se deklarata kryetarit të Mitrovicës së Jugut, Agim Bahtirit, se nëse formohet një qeveri e re e Kosovës pa dalë në votime,
do të vi deri te vlla vrasja është paranoike dhe primitive. Shëholli tha se qëndrimi i tillin i zyrtarit të larteve të vendosjes mund të provokoj serbet në verite cilët për shkak të një lufte vlla vrasje të mundshme midis shqiptare mund të mobilizohen nga friga e përshkallëzimit të mundshëm. Kryetari i Mitrovicës e Jugut Agim Bahtiri është marrë në pyetje dje në prokurorinë themelore në Mitrovicë me dyshim se ka kryer krim të promovimit të pabarazisë dhe jo tolerancës. Raportuesja e Parlamentit Evropian për Kosovën Viola von Kramon tha se gjatë dialogut për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë nuk duhet të zhvillohen bisedime për shkëmbimin e territoreve dhe se kjo do të hapte kutinë e Pandorës, raporton Koha. Nuk dëshirojmë këtë, nuk duam kufi të ri etnik, kjo askujt nuk do t'i ndihmoj. Unë kam qenë 3 herë në Kosovë, është shtetë shumë etnik, kjo thuhet në kushtetutën e saj. Ne kemi të garantuar vendet për pakicat në kuvend, kjo është një avantaj i shkelqyshëm dhe i sinqertë. Shkëmbimi i territoreve do të detyroj shumë të largohen nga vendi i tyre. Shkëmbimi i territoreve është një temë që ne nuk do të diskutojmë me askënd, nuk ka fitus në fund vurin e duke von Kramon. Si pasaj, njerëzit në Kosovë janë të lodhur nga zgjedhjet, njerëzit janë të lodhur dhe të raskapitur, zgjedhjet e mira u mbajtën me 6 tetor dhe nuk shoh asnjë arsye pse të rejat duhen. Sidoqoftë, nëse nuk gjendet ndonjë zgjidhje, atëherë do të ketë zgjedhje, tha Kramon. Moti sot në mëngjes i ftoht me ngricat e lehta, vende me riga shiu, temperatura me ulët e ditës do të jetë nga 0 deri në 5, kurse më e larta nga 2 deri në 8 gradë Celsius.